Obamacare. Në intervistën e parë si kreu i shtëpisë së bardhë, Donald Trump edhe njëherë i theksoi mesazhin e tij se vendi duhet bashkuar, por ai ndryshon diskursin politik duke theksuar se prioritetet e tij janë shëndetësia, vendet e punës, kufin dhe taksat. Për më tepër, manjati u shpreh se reforma shëndetësore e Obamës mund të mbijetojë pjesërisht. Me sa duket, gjërat kanë ndryshuar disi dhe Trump thotë se do të mbajë në fuqi nenet që undalojnë kompanive të sigurimit mohimin e mbulimit për sëmundjet para ekzistuese. Republikani u shpreh se do të përpiqet që të ruaj disa pjesë të paketës së Obamës, ndërsa të tjera do të zëvendësohen për t'u ofruar amerikanëve kushte sa më të mira për më pak para. Kujtojmë se gjatë fushatës republikani ka sulmuar ashpër reformën Obamacare, të cilën kishte premtuar se do ta zhbënte. Sa i përket politikës së jashtme, manjati tha se prioritet është lufta ndaj ISIS, jo largimi i Asad. Më tej, ai e cilësoi letrën e urimit të presidentit rus si të mrekullueshme. Nuk është presidenti im, është ky slogan i cili vijon të pushtojë rrugët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të tretën ditë. Protestuesit në shumë shtete si Miami, Philadelphia, Columbus, New York, jo vetëm protestojnë zgjedhjen e Trump si president, por bllokojnë edhe një pjesë të rrugëve, duke shkaktuar kaos në trafik. Ndërsa transferimi i pushtetit duket se po jep edhe efektet e para në politikë. Së fundmi stafi i presidentit të sapo zgjedhur ka kërkuar që deri në datën 20 janar, kur Trump të vinë në shtëpinë e bardh, administrata Obama të mos marrë asnjë iniciativë në politikën e jashtme. I menjëhershëm ishte dhe reagimi. Stafi i Obamës ka pezulluar të gjitha hapat për të kaluar në Kongres marrëveshjen për tregtinë e lirë të transpajisorit.